Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar. Paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin tonë Muhammedin alayhis salam. Besimi në librat hyjnorë dhe dobitë, frytet e tij. Si ta njohim Allahun, Zotin tonë? Si ta adhurojmë ashtu siç ka urdhëruar? Cila është rruga në të cilën ai është i kënaqur me ne që të ecim? Të gjitha këto përgjigje arrim të mësojmë nëpërmjet librave qellor. Ato janë librat dhe fletët që përmbajnë fjalën e Allahut të lartësuar, të cilat i ka shpallur te të dërguarit e tij, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi ata. Besimi në ato është prej gjashtë shtyllave të besimit. I lartësuar i thot, o ju të cilët keni besuar, besoni në Allahun, të dërguarin e ti, në librin që e ka zbritur mbi të dërguarin e ti, dhe në librat që ka zbritur më parë. Besojmë se të gjithë janë të vërtet, dhe se janë prej fjalës së Allahut të lartësuar. Në ato ka udhëzim e dritë, dhe u mjafton si shpëtim atyre që është zbritur. Besojmë shtjellimisht në ato që janë përmendur me emra, si Kurani, Teurati, Injili, Zeburi dhe fletët e Ibrahimit dhe Musës. Paqja Allahut qoftë mbi të dy. Kurani i ka shfuqizuar dhe i ka bërë të pavlefshëm të gjithë librat hyjnorë të mëparshëm dhe është gjykues mbi ta. Allahu i lartësuar thotë, zbritëm mbi ty librin me të vërtetën, vërtetues të libreve të tjerë dhe mbizotërues të tyre. Nuk lejo të punosh me ndonjë nga dispozitat e librave të tjerë, përveç atyre që Kurani i miraton. Në librat e kaluar, njerëzit i kanë ndryshuar tekstet, ndërsa Kuranin, Allahu e ka garantuar se do të ruaj si shtot i lartësuari, ne e zbritëm për kujtimin dhe ne do të ruajm atë. Prej dobive dhe fryteve të besimit në librat hyjnorë janë falënderimi i përket Allahut të lartësuar, për përkujdesin e ti ndaj krijesave, se zbriti për çdo popull, libër që i udhëzon dhe arrin të njohin urtësinë e ti në zbritjen e librave. Prej fryteve të besimit në Kuranin e nderuar është leximi, mësimi, puna dhe meditimi i Kuranit. Ai është dritë e qartë, rruga e drejtë, këshilla, përkujtimi, shërimi i asaj që gjendet në gjoksë. I lartësuar i thot, libër të cilin e zbritëm mbi ty, është i begat që të meditohen argumentet e ti dhe të përkujtohen të zotët e mendjes.